Zonjat Buqe Hasi, mi vedet Matusha dhe zotriu Samia Shani u befasuan këndshëm të enten duke pranuar nga një lule nga aktivistët organizatës Ecma Ndryshe në Prizren në kuadër të shënimit të ditës botërore të togës. Ata vlerësuan të jetë rëndësishëm këtë aktivitet dhe u shprehen se përveç se i pëlqejnë lulet, ata janë të përkushtuar edhe për mirëmbajtje të ambientit. E zonja Hasi sot me këto lule kurse u mjete pasi kishte vendosur t'i shpenzonte në lule. Po, dhuruan një lule për ditën. Po, faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Shumë. Shumë po m'pëlqen, lulet janë të bukura. Edhe na duhem të kujdesemi për tokën, për botën se shumë pendotim e çështu. Sa për kujdesen ju? Na keni lule në shtëpi? Po, kam. Edhe të dhomës, edhe të balkonit, që jetoj në banis, veç kam qef lulet shumë. Kam lloj-lloj lulesh. Edhe kjo m'pëlqej. To, besa sot me ndova të marë një saksi e të asi. Do të vendosi në balkon, falim derit shumë. Unë e kom një kopsh të vogël, edhe plot me lule, me gjelbrim, aluroj unë jom rritë. Zatin në shtëpine e babës, kemi paso bërë të malë lule, nana ka qenë shumë i rakli, shtu që lulet shumë i vlerëzoj. E kjo be pasi e sot me shumë preke, edhe dëshiroj si humanitete, edhe në tjera lamite kemi. Kosova ka rëndësi. Populli Kosovës vujti bollë, edhe tash me qësi sen dhe me qështu mu marë shumë mërnish. Më rena në dhomë. A i pëlqeni lullet? Po, shumë. Po sa për ju pëlqen kjo? Po, shumë mirë. Keni pa një tilë dhe në njerë? Ja. Ja. Jo, shumë mirë. A i pëlqeni lullet? Po, sa i pëlqeni? Uj, shumë. E me lule të bukura u befasua dhe reja amerikane Niki, e cila ndjeje lumtë që në këtë ditë kushtuar planetit ku jetojmë të nderohet me lule në Prizren ku po viziton atë. Është gjë shumë e mirë që dita e tokës po shënohet në Prizren. Ve njerëzit po ndjehen shumë mirë, pasi atyre po ju dhurohen kësi lloj lule kaq të bukura. Shumë kush thot se institucionet dhe politika duhet të vijë në mbrojtje të planetit të tokës. Mirë po, çdo njeri duhet të niset nga vetvetja, që të ketë kujdes më të shtuar ndaj tokës dhe ruajtjes së ambientit, por mos ta ndotur atë. Ndërkaq përfaqësuese e organizatës Ecma Ndryshe, Nora Simiciu, tha se me rastin e shënimit të ditës së tokës, kemi realizuar një aksion për pastrimin e lumbardit, ndërsa po shpërndajmë dhe lule sezonale për mbjellje të qytetarëve të Prizrenit bashkë me disa mesazhe të cilat përmbajnë këshilla për kujdesin ndaj tokës dhe mbrojtjes së mjedisit. Me këtë aktivitet, synojmë që të nxiten qytetarët që të mbjellin hapësirat e tyre dhe të kontribuohet në shtimin e gjelbrimit në Prizren, theksoi ajo. Sot Ecma Ndryshe është duke realizu një iniciativë, do më thamë, për ditën e tokës. Në pjesën e parë të këtij aktivitetit, ne kemi realizu një aksion të pastrimit tek autokampi i qytetit. Në këtë aksion, përveç vullnetarëve të organizatës tonë, do më thamë, kanë marrë pjesë edhe vullnetarë tjerë, si dhe stafi i televizionit të Prizrenit. Bashkë me ta, kemi arritë që me mbledhë një sasi të madhe të mbeturinave, por për grumbullimin final të tyre, na kanë ndihmu edhe ekoregjioni. Kurse në pjesën e dytë të aktivitetit, jemi duke i shpërndar disa lule sezonale për mbjellje edhe disa mesazhe të cilat e tregojnë rëndësinë, domethënë që ka kjo ditë. Qëllimi pse jemi të realizu këtë aktivitet është që me ngrit pak ma tepër vetdijen edhe me synu që qytetarët me fillu me kontribu ma tepër për shtimin e hapsirave gjelbruse edhe për mirëmbajtje në hapsirave publike në përgjithësi. Lulet janë mirëpritur nga shumë qytetarët të cileve ju janë dhuruar ato, ndërsa aktivistët e Ecma Ndryshe në orët e para të ditës kanë realizuar aksionin për largimin e mbeturinave për rreth dhe në brendi të lumbardhit.